Mirë mëngjesi, mirë se po na ndiqni, mirë se vini në ABC-n e mëngjesit. Sot dita e njëjtë, data 4 mars 2021. Mirë mëngjesi, dashur kolegë. Mirë mëngjesi, Bora. Do të jemi edhe 2 ditë bashk, apo jo? Po. Ju jam gjasa. Apo nuk e prisë këtë pyetje të drejtë për drejtë, sepse jo, unë dhe 2 ditë jam me Florencën, ç'është e vërteta. Në fakt, kështu që do ta gëzoj edhe këtë ditë që më kanë bërë. Eksperiencë të re, jam argëtuar. Sigurisht që atë që shija pas televizorit e kam përjetuar në studio, kështu që do duhet ndoshta që mbase nga e hëna kur Kelit vi, një ditë sigurisht që do duhet që të vi të vizitoj në këndin e të ftuar. Jo, po do të kemi të ftuar për të treguar eksperiencën ashtu siç do ftoj te kuzhina mua jo, Florenca dhe Albani, pres një ftesë nga ty dhe Keli që ti mund të zonja Florenca në studio. Më pëlqen kjo dysha, ky binom. Mirëmëngjes Bore Dashë. Mirëmëngjes Adashe. Mirëmëngjes Adashe. Po. Si Bora? Po. Un jam imitimi Bora. Imitim. Duke qenë se jemi e vogël se mua, të shkon edhe ti jesh si Bora. Jam e vogël, po pse ngjajsi 37? Wow. Okej, kjo ishte për të më shkruar të gjithë në Instagramin tim që ti dukesh një yll, dukesh e vogël e tjerë. Kjo tregon që ke shumë eksperiencë. Isha ma me ndopëshin gjithë si ty, por nuk me ndojmë së gjithë se si, Romina, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Në shumë gjyra. Si gjithmonë, Romin ne kemi të ngjyrave. Po, guxoj pak me ngjyrat. Si nuse fshati më thonë. Jo. Nuk e kemi. Çfarë ishte kjo? Pse ti mendon se pse kemi këto parajgjime për nuse të fshatit? Bën në fshat. Ndjes. Se duhet jemi të kujdesshëm. Okej, jam shumë çek ngjyrat dhe pse jo. Ne kemi qenë dëshmitar në këto kohë që jetojmë, jemi dëshmitar të gjërave shumë të mëdha që po ndodhin në vendin tonë apo. Ngjarjeve historike. Po. Ngjarjeve historike. Dhe nesër pas nesër me çdo ditë kemi ngjarje historike. Absolutisht. Do t'i tregojmë që për shkakun unë do t'i tregoj fëmijës tim pas disa vitesh, mami ka jetuar në kohën kur u ngrit avioni në aeroportin e Kukësit apo jo. Ose të Vlorës. Kur ul, se ai për të ngritur është ngrit diku tjetër, po. Në tentativë për ulje. Okej, mami do i tregoj këtë versionin tjetër, po gjithsesi është për të treguar, se nuk është. Sidomos ajo lloj ulje, unë nuk isha parë. Pra, kemi udhëtuar në aeroporte ndryshëm, kemi zbritur, ka pasur turbulenca, ka pasur momente delikate, po atë lloj ulje edhe fatmirësisht në ata avion, nëse mund të quhet i tillë, ishte vetëm piloti, sepse e gjithë imagjinata ishte nëse do të kishte pasagjerë, si do të kishin spritur. Po pse më bezdiste ti që ula është në avionin? Jo, të ftoj ta shikosh se ndoshta e ke humbur si episod. Fillimi i operimeve, pra nga fluturimi i parë, ashtu si shkemi premtuar, si që ka premtuar kryeministri Rama, tashmë do ulet një avion për herë të parë, pas gjithë ndryshimeve dhe gjithë punimeve shumë të shpejta. Patëm një ullje të sukseshme. Patëm një ullje të sukseshme. Në fakt, edhe pse jam 37 vjeqë, prapë, jam pak naive nga natyra dhe nuk kuptoj diçka. A supozohet që për testuar a funksionon pista e tjerë e tjerë, supozohet është ngrit avioni, duhet a ullim. Pa puna është ta ullesh në këto formë, po këshu ato ullje tradicionale. Ja, po nuk e preku tokën, pëse se preku tokën? I përvarë nga këndvështrimit tani. Ministra po, e pashu ullë në këndvështrimin e saj ullë. Ne kishim pamje ekskluzive të pilotit brënda, i cili të ndonte që ta ullëte se ajo, me thënë drejten, të pakten ne si media kemi pasur aksese dhe e dim se qëfar pëndoth atje, është thjesht një pjesë asfaltuar edhe po përgatitet, le themi, një infrastrukturë e cila me gjas do tjetë gati për para zgjedhjeve
për të quajtur aeroport, sepse edhe kryeministri zotuar se të parë do t'uli kuksian që jetojnë në Londër, të cilët kanë qenë më skeptikët në fakt, por mbas kësaj lloj ulje dyshoj shumë se Qizizi nuk ka pilot që t'uli avionin te ajo pistë. E tillë. Ti dëshon. Sepse s'ke njohur pilotin e dur, bo. Gjithsesi, Partia Socialiste, mua më pëlqen që ka goxha adhurues në radhë të veta, ka shumë simpatizant. Që... Ka dhe shumë orator të rinj që po i bashkohen ka Partia Socialiste. Ka orator të rinj. Përgjithsisht janë vajza, djem, burra, gra. Po, djem janë më shumë, vajzat, si duket, nuk e kanë kuptuar ende logjikën çfarë ndodh në Partinë Socialiste. Shpesh herë i thonë edhe kryeministrit disa të vërteta, siç ishte rasti i zonjës parë që i tha që i arrogant. Por që po sot kemi diçka të re. Sot kemi një kandidat të ri, i cili është aspirant. Sigurisht që ka momente që kur del në podium, kur je përballë njerëzve, bllokohesh nga emocionet, por ai ka shumë gjasa që të jetë në parlament. Ta shohim. Hajde Bilbil. Atëherë mirë mbrëmë. Për sa i përket të kaluarës, kemi të njëjtat me Elisa. Është çështje emocionesh dhe ju duhet ta dini. Për sa i përket emocioneve, ata që nuk i kanë përjetuar, duhet të pyesin ata që i kanë përjetuar. Dhe... Atëherë jam shumë... Ishe mirë, ishe mirë. Jo, po duhet të thonë që kishte goxha suport në sallë, ishin gjithë. Po politika spektakli është bërë, kështu që ai e suportoi atë pjesën edhe shpreha ishte shumë e bukur. Emocionet pozitive janë më të mira se emocionet negative. Ai që si ka përjetuar emocionet, do të pyesë ata që kanë përjetuar emocionet. Nuk e di për ju, por ka disa ditë, këtë ta them me sinqeritet, në redaksinë e lajmeve nuk punohet nga ora 9 deri në orën 10. Të para ditës, përgjithsisht në redaksin në këto orar neve ndajmë makinat, lajmet, këshu, nërko përgjatë këtyre dy javëve të fundit, e vetme gjë që bëhet në redaksin e lajmeve në ABC, shikojnë si Borën dhe zonjën Florenca. Të betohem dhe mund të dokumentoj ditën e sotme, pra nëse herët e tjera thjesht e shikonin vizualisht, ka rreth 10 ditë që shikohet me shumë këshëri ajo që ndodh në gjinë. Pas keni dhe spektator, brenda për brenda, jo vetëm shikue se kanë fjallën. Përgjithsisht, jemi mësuar në vënde pune, sigurisht, jo në ABC, që kemi bryla e gjëra ironi, amo bë, po jo, më pëlqenë kjo forma... Madje, madje... Po vim për ndjekim nga redaksia i... Jo, e kam parë, ndoshta mund të t'i propozohet drejtuesve, drejtuesit programacionit... E, kujdes kur i qonë këto gjëra. Janë duke në ndjekur... Që tjetë ndoshta një nga rubrikat më afat gjata, pra që të ndoshta... Dëgjo, kjo dashuri u rrëtje me Smej dhe Florencës mund të zgjasë maksimumi për dy javë, se më te për pastaj mund vëmë në funksion armë të ftohta, gjëra nuk të pash, pa dashje të shtyva, të hodha diq ka në tokë të rëshqisë. Dje, përse nuk kanë dodo në episod diria, po ishte qëtë. Dje, Florenca, her pasire bëhet nostalgjike, përshka këtë situatave që ndodhin, dhe unë jam natyrë nga cmuës edhe përpishem të ndjerë diqka nga Florenca, dhe më bërë një rëfim shumë interesant, të një episodi ku ajo ishte bërë tap. Florenca? Po. Florenca. Nuk e pa të përstipje. Nuk e një një ju, po... Shiva. Njërë me një nusën e kushuririt të burit prano gjakut ishim urur atje, edhe ishim që gjithë aty, o donit na jepnin të pinim verë o s'ka, 5 shishe verë kemi pirë unë dhe ajo, 5. Baj mund që nuk dija të hypja lartë në dhomë, edhe më merë gimi opa. Trim vdi kjam barova. Edhe s'mbaj mund asë një gjekë të pinim. Ja. Kam qenë i dehur. Më grabitën. Po të shëndodhi? Do më vrasë. Jo, gini.
U kënaqëm, si po. U kënaqëm, o, që kënaqëm. Ha, ha, të kush film është? Gjeje të kush. O, që kënaqëm. Po pas kemi bo se rinë nga fëmimi i fundit. Kemi përveç aventurat e si Borës dhe Florencës, e tjerë tjerë kemi dhe një rubrik të shkurëtër tek kushina. Nostalgia. Pas herë e kemi kime të tjilajtë. Gjësi ndryshën nga herët e tjera, kësherë këshit zgjedhur vetëm njëri film. Apo jo, batutat e njërit film. Po, sepse në loj ishin 3-4 filma, që për ditën e djeshme, ishin në gjithashtu në loj 4.000 euro për të fituar, Florencës është shumë rezervuar, në fakt, po është pa dyshim aftësia jote që të janë nxjerrësh këto episode tjetës. Po mirë, Jugjin, që të më bëje këtë kompliment të deshën dy javë, të matoje me që nëse nesër filmin fundit vazhdimisht të kam komplimentuar. Faleminderit. Sidomos për faktin që jam ndjerë komod në studio me ty. Edhe kjo të dashur miq, është një nga aftësitë. Gjithsesi në do mbetemi te zona Florenca, sepse dje prap diçka ndodhi. Unë përshëndes të gjithë Ervin Bushatat në të gjithë Shqipërinë. Janë shumë fat. Ju duhet ta sqaroja këtë pjesë sepse ditën e djeshme ka ndodhur diçka. Ju e mbani mend jep mamollën te Ervin Bushatit edhe. Jo. Romina, po më zgjenjen me shi. Ka bërë edhe version të ri tani. Ju të bërë një remake, një remix, diçka e tjilë. Gjithsesi, Ervin Bushati dhe Ervin Bushati i Partisë Socialiste. Dhe pati një, unë si gjë e ligë që jam, kam për qëllim që ta ngatroj, ta bëj Florencën e shkretë dhe e bëra dje, u bë kështu. Po, juftoj të ndishtë. Jep ma mollën, jo, jep ma mollën, e di këtë ka ngëndi? Po, e di, po nuk e di që bënë këshu a i. Si të bënë. Ervin Bushati, a i deputeti e këndon këta. Jo, me, qa Ervin Bushati? Po, Ervin Bushati, moj? E banë mund ku ka i qënë Ervin Bushati Kaqurels? E mbajnë mund. Kaqurela, i kishte Kaqurela si zezakët. Po, të zezakët, ka pas të zezakët. Po, shifet ani. Deputeti? Po. Po, pra, si ka i qënë dhe si është? Të bëndë të dalimin? Po, është bërë deputeti. Kur të pëlqenë më te për? Jo, me më pëlqenë këngtar qa deputeti. Lërë Ervini se është i fejuar me tjetër këndë. Jo, është i martuar, Dani, është i martuar. Po, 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 është martuar. Ja, si është bërë deputeti, Dani. Po, seriosisht e ketimi. Si ka i qënë më për para deputeti? Ka i qënë me flok të i gjata. Ka qërenë, Dani është bërë? Sigurisht. Ato thuja vetës tënde si bora, jo mua. Përshëndesim Ervin Bushatin dhe Ervin Bushat. Bashkojnë mollat, zemra tona, kena rangusht, por nuk. Vërtet më ngusht se kam rënd s'ka ku të shkoj. Si doli të mamë nga shpirti ishte gjanë, më e sinqerë. Më e sinqerë që kishtë të vala i... Jo, gjëja tjetër e sinqerë që ta ditë në djeshme gjatë të bashkëprezantimit me të, ishte një moment kur tha do të vë një fije spango, tha nga shkallët... Si të lirku që ndimurë. Që të biesh ta edhe të thyër shafën e ditash, duro dhe dy ditë se... Nuk ka mollë që u bashkon një dhe. Nuk ka asë një loj fruti që mund të apo, gjithë se si duhet temi që jemi një dyshe pa parë. E vërtet, është dyshe ekranëve shqiptarë, pasu jënë rrjeti, Florenca Reqi dhe... Shiko, është e vërtet, se edhe në media tona sociale, apo se e mëngjesit, Instagram dhe Facebook, bum mesaje, aknashën, sa qeshi, margëtojnë dhe gjëja me që disë mërë, se ka njëri meni dhe gatimi si bërë. Qështë e vërtet, Këto ditë nuk e ka pasë mundin të gatimi. Jesh prerë veza, ka hedur vezë. Do duhet të përbaloj si borën. Kemi jetë kripë në vënd shëqiri, të e këshu gjëra, është po këto e në gjërat vogla. Në fundit, unë i degustoj ato, edhe unë e hanë në fundit, sepse nëse zbën të shish me gatimet, unë jam ajo që e pësër. Gjithsesi, në pas titujve kryesor të gazetave, pas fleshit informativ me Rominën, do të flasim në studio për situatën e Covidit, apo jo? Do të kemi të ftuar doktor Ilir Alimemeti, mik tashmë i emisionit tonë, dhe sot do vidhe do flasim për situatën në vënd. Në fakt, infektimi tek të rindë. Shikojmë çdo ditë rritje të numrit të infektuarve, fatkeqësisht jo e publikuar, por një përgjysmim totalisht i dukshëm i testimeve që po bëhen në fakt, por një rritje e ndjeshme e numrit të viktimave për të ardhur keq. Dhe lajmet e ditëve të fundit kanë qenë që viktimat kanë qenë të moshave shumë të reja. Përse po ndodh kjo? Është një val i re, është mutacion i ri, është virusi ai që po ndërturet ndoshta po bën mutacion me një
virus tjetër ndoshta stinor. Të gjitha këto do na shpjegoj sot doktori. Ne kemi fokus do kemi dhe reinfektimet apo jo? Po, patjetër. Dihet saktësisht reinfektimet të gjithë personat që kanë bërë që janë vaksinuar, personat që nuk kanë treguar simptomat kur janë vaksinuar dhe më pas kanë rezultuar me COVID. Të gjitha këto situata sot me doktorin mundësisht ju të dy mund ta zgjidhni gjithë të pjesë. Pastaj Romina do jemi me pjesën e tatuazheve, ke fiksim tatuazhet. Po, se heri kemi këtu jo të përjetshme, por i kemi të përkohshme. Po, të përkohshme. Këtu në ABC ose gjithë njerëzit që më shihnin mua sepse bëra tatuazhin këtu te dora me këna dhe gjithë më pyesnin, Hena, po. Po këna e njohin përgjithsisht në gjuhën. Tani nëse shihni ka vetëm ca pika të mbetura sepse ka kaluar një javë dhe nuk është më prezente, por që është një kulturë indiane, grat indiane e përdorin në për kur martohen, në për festa, ritualet e tyre. Ndërsa në Shqipëri është thjesht trend mod që akoma më shumë po përhapet edhe nga vajzat. Risi se kanë parë disa vajze që i kanë bërë në fakt. Zakonisht është shumë e përhapur gjatë verës në plazh sepse guxojnë edhe më shumë, janë edhe më të lirshme që ta përdorin vajzat. Janë më të ekspozuar diku. Kanë pasur tatuazh me këna, kanë pasur këtu te balli, sepse kur lyeja flokët me këna më ngjeli shenjë. Po pas të kesh bërë ndonjë nisha. Po mendoja jo, thjesht pas lirjes, ajo ishte shumë e vështirë për t'u hequr. Pastaj te cepat e veshëve, tek qafa, gocat më kuptojnë, besoj edhe gjitha zonjat kush përdor këtë. Gjithë me si bora sa vuajnë vajzat e televizionit. Ua, Eugene, ti tani që e kenë në shtëpi, e ke më të prekshme me këtë fenomen, apo jo. Dhe pastaj do të jemi në studio me Ilir Hebovia, i cili është i apasionuar pas botës e egër, dhe në Skype nga Shtetet e Bashkuara Jetmir Trashani, që është fotograf i botës e egër. Të dy janë fotograf të botës e egër. Dhe flasim për botën e egër. Po, për fotografinë e botës e egër, dje ka qenë dita ndërkombëtare e fotografisë të botës e egër. Edhe pse jo që edhe shikuesit të shohin sepse këta dy fotografët janë shumë talentuar. Edhe Jetmiri që jeton në New York, por edhe Iliri që jeton këtu në Tiranë edhe në Shkodër, ka pamje të zogjve të rallë, kapje momentit, momente shumë të veçanta dhe fotografi shumë bukura. Do të ndajmë edhe ata. Po patjetër, do ndjekim kolazhet e tyre. Pastaj Eugene, ç'do bëjmë? Pastaj do të kemi një intervistë në fakt të cilën e ka realizuar kolega Risa Zykaj me eurodeputetin David Lega. Ndërkohë që më pas është pjesa më interesante kur redaksia e lajmeve ABC-s, por edhe të gjithë ndjekësit e ABC-s mëngjesit stacionohen për të ndjekur dy recetat e ditës së sotme, ku tifozeria ndar të gjithë siborën do të gatuaj, nëse do të mundet me siborën sup orizi me fasule. I ketë të dyja. Nëse do të mundet. I ketë të dyja. Sup orizi me fasule. Jo, ha diskutim kjo tani. Dhe oriz dhe fasule, tani oj bon pilatin më vete dhe i hedh fasule sipër. Shkon, më pëlqen. Nëse receta e dytë do të jetë gjevrek me susam. Diçka e lehtë. Fasule më vëlla, fasule. Fasule më shumë se jemi dhe afër fundjavës. Prandaj ka zgjedhur Florenca receta të lehta që mos ngatrohet shumë. Të paktën të jetë e vëmendshme nga sulmat që do të ketë në krah. Produkte. A duhet të ketë vezë këto? Ti nuk e lexoj, a duhet të ketë vezë diçka se mos bëjmë diçka. Nuk e di pse veza është hakmarrëse ndaj nesh. Do na e prishit çdo recetë të mundshme. Njëri hedhim tepër vezë, njëri te receta të vezë. Nuk hedhim vezë, kështu gjërash. Dhe pastaj në pjesën e intervistës do të kemi në Skype Joana Ahmeti, personazhet e famshme që vijnë nga rrjetet sociale, sidomos TikTok. Unë nuk kam TikTok, po nga persona që kanë TikTok, për shembull Kena që është koordinatore e emisionit, na sjell video pafund te grupi të atyre që kanë TikTok dhe ne mund t'i shijojmë. Këtë herë është Jona, e cila jeton në Mosgaboj në Itali. Goca në Itali. Unë nuk kam TikTok. Unë nuk kam TikTok. Gjithsesi, me atë rast Romina ka TikTok, por duhet ta shoh ndoshta fizikisht si fytyrë sepse mjafton të thoni po se sqaroj më vonë ku jeton, po thonit po dhe si dhe ti të duhet shteti tani ato edhe të Joana. Bën shumë shpejt virale dhe mjafton një apo dy video dhe bën me fytyrë patjetër që e njohim. Po, nëse kam edhe miliona ndjekës, si funksionon me TikTok-un? Ndjekës? Po, ndjekës, njësoj si një Instagram. Dhe pastaj do ndalemi tek e bukura, sepse sot
dihet shumë mirë që vajzat janë shumë të apasionuara pas bukurisë, makiazhit, flokëve, çdo gjë tjetër. Do të kemi në studio Merita Merjen, që është make-up artiste. Merita, e dim që e ka shtrirë tashmë biznesin e saj në Dubai. Sheik gjëra ka bërë nuse dhe një grua sheiku. Do ta pyesim për çdo detaj, jo po si janë këto grat sheik, se si quhet grua e një sheiku? Grua e një sheiku. Sheikiste? Sheikiste. Sheik. Jo, nuk që. Atëhere, ndjekim titut kryesor të gazetave dhe më pas me fleshin informativ në Romina.